Shëndetësia në Kosovë është në gjendje të rëndë dhe të pashëruar deri më tash. Janë ndruar disa ministra, disa sekretare, madje disa drejtor të qendrës klinike universitare, por gjendja vazhdon të mbetet alarmuese. E më alarmuese është kur menaxhmenti aktual thotë se bordi kaluar ka lejuar që të harxhohen mjete financiare pa mbulesë dhe pa mbikëqyrje prej 1 milion eurosh, kurse eshantarët e bordit të QKU-s këtë e quajnë të pavërtet. Për vitin 2007, më thonë, borxhet e vitit 2007, i kemi trashëguar për malla dhe shërbime 790.154 euro. Në bazë të njohurive që kam marrë nga personat që kanë qenë drejt për drejt të autorizuar me menaxhimin e financave, një gjë e tillë absolutisht nuk qëndron. Ndërsa për shërbime komunale është borxhi tjetër në vlerë prej 262.621 euro. Do të thonë totali bjen 1.050.000 e diçka. Ajo është një akuzë shumë e rëndë, se do të thotë 1.050.000 euro pa mbulesë, do të thotë diçka shumë e rëndë, është kjo term në gjuhën ekonomike. Prej muajit tretë, prej muajit mars 2007, marsi, andaj prilli, qershori, korriku, gushti, shtatori, do të thonë ka borxhe të cilat nuk janë mbuluar, nuk janë paguar. Shife kjo për shembull 9.900, apshe, nëse të shtatit, 5.300, 6.000, 16.000, që për shembull, 15.800. Shife kjo tjetër kjo, 31.700, Jona Med, 38.800. Borxhlit çdo ditë trokasin në derë. Sot veç kemi marrë dhe një padi gjyqësore, do të thonë një prej tyre është anku në gjykatë dhe e lyp borxhin e vitit kaluar që është një sasi për 22.500 euro. Do të thonë veç kanë filluar që të na padisin borxhlit. Ata diku sigurisht që bazohen. Edhe një gjë desha të ju informoj për hir të opinionit publik se menaxhmenti aktual i QKU-s ka një buxhet prej 92.847 euro, cilët u shku këj buxhet në suficit dhe në anën tjetër, po i njëjti menaxhment del me të dhëna se ish bordi i QKU-s ka lënë një borxh në vlerë prej 1.500.000 euro. Unë këtë informat nuk e kam që kemi pas suficit e madhe dhe shërbime. Qeqerimi 12.800, pura qerimi 31.10. Unë me njerë kur kom ardhë me 23 tetor, kom kërkuat që të marrë informacione se çka po ndodh, edhe me njëherë një farforme i kom ndërprej furnizimin prej atyre kontratave, se e kom vërejt, faktu më kanë dhënë signal prej shërbimit e financave që ne nuk kemi mbules me pare për këto malla që vinë, edhe unë në fakt e kom ndërprej furnizimin. Edhe në rast janë bo, megjithëse nuk janë bo, edhe në rast janë bo thyrje të procedura, është anashkalim të procedurave, më mirë të përgjigjemi për anashkalim të procedurave, në rast janë bo, gjithmonë po them, se sa të na vdesin një pacient në mungesë të banave. Unë jam shumë i interesuar që kjo me u zbardh definitivisht. Fajtori do të gjendet këtë rast. Nëse janë 1 milion të pambuluara, ato do të gjendet, se njerëzit do t'i kërkojnë borxhe, do t'i kërkojnë parat. Për nëse kanë dërguar mall ose diçka, nuk më mërmendje se do të jetë një dashamirës ose një zemërgjerë që do t'i falë ato mjetën. Derisa vazhdon hedhja topit nga njëra në anën tjetër, dikush në QKU duhet ta marrë përgjegjësinë për këtë që po ndodh. Tash shtetin e kemi dhe ma arsyetime nuk ka.